Qili, kombëtar shqiptar, është një shpikje e qeverisë serbe. Këtë ka themelu Serbia, nuk e kemi themelu ne. Qili, kombëtar shqiptar, sakt është dizajnu për mos me arritë suksese. Edhe është për fatkeqësi që në Kosovë Këshilli Kombëtar Shqiptar shihet si një zgjidhje, e cila është apo kuptoni, unë s'po du me shprej që shtu, apo mua është budalaki strategjike shanë të bo Kosova edhe shanë të bo në Shqipëria.